Përshëndetje me një recetë të shpejtë dhe të shijshme që jam e sigurt që fëmijët do ta pëlqejnë shumë. Vazhdojmë me përgatitje. Si fillim, do të na duhet një vezë, një gotë çaj vaj luledielli ose 100 ml ndryshe. Një gotë çaj kos. Gati 3 lugë. Një lugë çaj Kripë. 10 gram pluhur pjekës. Nëse s'keni pluhur pjekës, mund të jeni sot buke. Një lugë çaj sot buke. Të përzihen. Tashmë do t'i hedh miellin. Miellin dhe shtoj pak nga pak. Vazhdojmë të hedhim përsëri miell. Për këtë recetë na duhet 400 deri në 500 gram miell. Tashmë do ta punoj brumin me dorë. Brumin e kemi gati. Të marrim pjesë nga brumi dhe të t'i japim formë të rumbullakët. Nuk ka nevojë që të jenë topat e vegjël perfekt, sepse do t'i hapim përsëri. T'i marrim dhe t'i hapim në këtë mënyrë. Brumi nuk ka nevojë të lihet pushoj. Ndërkohë mbushin do ta bëjmë me gjisë, ose nëse nuk keni gjisë, mund t'i hidhni djathë të grirë. Brenda tek djathë mund t'i hidhni edhe majdanos sipas dëshirës. Do vazhdojmë t'i mbushim të gjitha. Dhe do t'i mbledhim. Në fillim do të bashkojmë të dyja anësorët, siç e shikoni edhe tek video. Dhe më pas dy pjesët e tjera të mbetura dhe të kryejmë këtë formën drejtkëndësh që shikoni. Në të njëjtën mënyrë do të veprojmë me të gjitha të tjerat. Mundoni ti ngjisni pak sa anësorët në mënyrë të tillë që të mos hapen gjatë pjekjes. Ndërkohë për këtë recetë kam përdorur një vezë, të cilën e kam ndarë veç të verdhën dhe veç të bardhën. Të bardhën do ta përdorim tani për t'i lyer vetëm anësorët, siç e shikoni, dhe më pas do t'i kalojmë në farat e susamit. Në tavë kam shtruar një letër pjekje. Nëse nuk keni letër pjekje, mund ta lyeni tavën me vaj ose me gjalp. Të veprojmë në të njëjtën mënyrë me të gjitha të mbetura. Do t'i kalojmë më parë në të bardhën e vezës dhe më pas në farat e susamit.
Të verdhën do ta përdorim për të lyer sipër. Pasi kur piqen i jep një ngjyrë më të bukur. Do vazhdojmë të lyejmë të gjitha një nga një. Pasi kemi lyer, do t'i vendosim në furrë. Furra është e parangrohur dhe do t'i pjekim me 200 gradë për 20 minuta. Siç e shikoni, tashmë janë gati. Dalin shumë të buta. Mbushje mund ta bërni edhe me djathë kaçkavall sipas dëshirës. Nëse ju pëlqeu video, mos harroni të më jepni një like dhe të më lini një koment. Dhe nëse e provoni, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndoqët dhe shihemi në videon e radhës.